Largimi i trajnerit Tomas Bërdariç nuk ka sjellë përmirësim të situatës tek Vllaznia, por përkundrazi, duke se situata tashmë është përkisuar, skuadra shkodrane ka vijuar me serinë rezultateve negative edhe në javën e 26 të kampionatit, duke humbur këtë herë me rezultatin e pastër 3-0 në Rrogozhin ndaj Egnatias. Pjesa e parë e ndeshjes ka qenë për t'u harruar për skuadrën e drejtuar tashmë nga Elvis Flori. Vendas krijuan 4-5 raste shënimi derisa arritën ndërgojnë topin në rjet në minutën 31 me anë të portugezit Cabral, një gol që u konsiderua i rregullt nga sistemi VAR, ndonse ka sërish shumë vend për diskutim. Pjesa e parë 1-0 për Vendasit, në të dytën është Vllaznia që nisi në mënyrë të shkëlqyer dhe brenda 20 minutash krijon 3-4 mundësi të pastra shënimi Marte Mustenagic, Djogjevic dhe Hoxhës, por pa rezultat. Kur pritej që të barazonte, vjen gabimi Heriç, i cili në minutën 64 pasi ndërhyrje të parregullt në kundërshtarit ndërshkohet me karton dy të verdhë dhe si rjedhoi largohet nga fusha me të kuqe, duke lënë skuadrën me një futbollist më pak, kaq do mjaftonte dhe shkodranët nuk do rrezikojnë më. Nga kjo përfitojnë Vendasit, të cilët shënojnë të dy golet e tjerë me anë të njëjtit autor, Cabral, dhe përfundimisht 3-0 për Egnatian, e cila shkakton humbjen e 5 Vllaznis, por jo vetëm kaq, situata ku qelu duket se po percipiton gjithnjë dhe më shumë dhe tashmë duket se nuk mund fritet më për kupat e Europës përmes kampionatit.